Qi ka në të cilën u dashuru burri është më e re në mosh. Unë pjo dukum si mol e kalbur dhe më saj kam kuptu edhe ajo ka ndjenja për burrin. Për shëndetje të ndëruara motra. Inshallah jeni mirë. Jam një motër e cila ka kërku dhe më herët këshilla prej jush, rreth martesës së burrit me gruan e dytë. Jam në gjendje shumë të rëndë, nuk e di çka të vendos. Burri është dashuru shumë, por për hir të fëmijëve vendosi të mos vazhdoj këtë punë. Kanë kalu dhe po e vrej se burri nuk është në gjendje të mirë. Nuk e di shpirti, po ma then Allahu nuk i del njeriut, pa i nuk po i ka vëllet as për jet, as për kur gja. Po e vrej me mua e me fëmijet po silët mirë, por po e vrej se nuk po don me na mërzit se nuk është i njeti. Qika në të cilën u dashuru burri është më e re në mosh. Unë pjo dukum si mol e kalbur dhe më saj kam kuptu edhe ajo ka ndjenja për burrin. Po nuk ja shprej shkaku im dhe i fëmijëve. Nuk e di se çfarë të bëj, një anë them të mundona me bë me harru burri, po çka do të bëj është i kotë. Nuk po funksionon, ne kemi pas gjithë raportet e mira, po ne shumë gjëra shpesh kemi pas mendime të kundërta. Po megjithatë kemi kalu mirë, po prej fillimit të martesës e di se burri nuk më ka marrë se ka shumë dashuri ndaj meje. Po familja i kanë këmbull për martesë dhe jemi martu. Me respektu gjithë më ka respektu, dhe mu dhe familjen time. Edhe tash një cilët shka ku mos më mërzit mu, po shpirtnisht ai nuk është i lumtur dhe kemi bisedu me mira herë këtë temë. Dhe gjithë më ka thënë se një do t'jemi edhe nëse e merë për gru të dytë atë. Unë e di se respektin do t'ma bëj gjithë, po në zemër të ti nuk jam dhe e di se edhe nëse e merë heret avon, unë do t'largohem sepse ende pa bisedu me të, as pa e marë ka dashuri të fuqishme. Nga një heri them se mos i thuaj gjë vajzës se doja shkatrosh jetën. Nëse e merë se është e re dhe nuk e mëreton këtë jetë. Dhe kështu kemi vendos, por dita ditës gjërat po kesohën. Vajzën e njo është e familjes së mirë dhe e sjellshme. Po ashtu e di se edhe ajo ka ndjenja për të. Po shkaku i familjes që kemi është distancu prej nesh. Andaj nga njëherë më dhimbset dhe ajo nuk e di, jam shumë në gjendje të rëndë. Burri ka kërku hajrin shumë herë, është lundaj Allahut dhe i ka dalë që e ka fatë. Nuk e di, ditëve të fundit jam duke e mëndu ndarjen, sepse e di se nëse ndahem, do të kemi raportet e mira prapë me burr, e nëse vazhdoj kështu, ai do të shkatrohet dita ditës dhe do të mbet gjë prej ti. As për mu, as për fëmijët dhe vetëm e ndjej më rehat kështu. E di se fillimi do të jetë i vështirë, pak po nëse është hajrë të jetë me mu, unë do të jem e para që do të largohem.